Dekani i Fakultetit të Mjekësisë Bajram Hysa reagon ndaj vendimit të rektorit të Universitetit të Mjekësisë për pezullimin e tij nga detyra, duke cilësuar këtë akt si antiligjor, pas të cilit fshihet një skenë korruptive. Një rektor aparaçik i komanduar nuk ka tagër që të pezulloj një dekan të votuar, i cili mund të pezullohet vetëm në dy raste, të shkeljeve të rënda të ligjit dhe të rasteve flagrante. Ju garantoj që asnjë prej tyre nuk ka ndodhur. Hysa nuk u ndal me kaq, duke thënë se Universiteti Mjekësisë është shëndruar në një instrument të pushtetit vertikal për interesat e një grupi gjoja politik dhe reformator. Ai deklaroi se auditi i kryer në periudhën janar-prill 2014 i grupit të kontrollit të njësisë auditit të brendshëm të Universitetit të Mjekësisë ka qenë i qëllimshëm dhe i anshëm. I ardhur me një mandat të qartë denigrues, të një anshëm, me prirjen dhe orientimin e mbrapsht për të gjetur me çdo kusht meta, probleme dhe afera, aty ku nuk ekzistonin, ky grup kontroli ka shkelur çdo parim pa anshmërie. Lidhur me dëmin ekonomik për të cilin është akuzuar, ai theksoi se s'mund të quhet dëm ekonomik, faturat energjisë së fakultetit, pagesat për investimet në fakultetin e mjekësisë dhe pagesat për jetimet.